Vendi i cili do të shërbej për karantinë në rast të konfirmimit të prekurve me koronavirus do të jetë shtëpia e pushimit në Durrës, institucion në varësi të Ministrisë së Mbrojtjes. Në asnjë pikë të globit nuk ekziston që karantinat të ndërtohen nëpër male, nëpër pyje apo në fasilitete larg zonave të banuara. Në rastin e parë të vendosjes karantinës, ne kemi përcaktuar disponimin e strukturave akomoduese publike me OBSH-n, është konstatuar përmbushja e gjitha kushteve dhe garancia për siguri të plot për të gjithë. Në mbledhjen e Komitetit të Sigurisë, kreu i qeverisë bëri të ditur se janë trajnuar 800 infermierë dhe mjek. Në dispozicion të tyre është vënë gjithë stoku i mjeteve mbrojtëse dhe barnave për të luftuar koronavirusin. Në një situatë ku frika e mbërritjes së COVID-19 është e pranishme, Edi Rama akuzoi mediat për shpërndarje të lajmeve të rreme. Për të prodhuar alarme të vazhdueshme në funksion interesash mizerabël politike apo mediatike. Ministri i Shëndetësisë Ogerta Manastirliu sigurua të theksonte se Shqipëria është e përgatitur për çdo skenar të përhapjes së virusit. Me konfirmimin në rast të parë, ne vëmë në dispozicion strukturën në QSUT, spitalin infektiv, me një kapacitet 80 shtretërish dhe me një forcë pra të punojësve të shëndetësisë 109 mjek infermierë dhe transformimin e këtij spitali nëse do të kalonim në skenarin e dytë që do të ishte nga 0 në 100 dhe 100 deri në 150 raste. Të 17 raste të dyshuara deri më tani në Shqipëri kanë rezultuar negative.